Kreu i Partisë Social-Demokrate, Skënder Gjinushi, vlerëson se diskutimet mes mazhurancës dhe opozitës për reformën zgjedhore kanë ngecur, pasi Kryeministri Berisha nuk është i interesuar për të, siç thot ai, ndaj dhe refuzon paktin e propozuar prej Ramës. Alati Natyrali i Partisë Socialiste thot se reforma duhet të ndërtohet në bazë të një dakordësie politike mes palëve, të cilat ai rëndit në katër shtylla. Mbajtja zgjedhjeve të lira nënvizon Gjinushi nuk është kusht, por detyrim të cilin vendi duhet ta plotësoj për të integruar në Bashkimin Evropian. Ka spari garancitë politike për të garantuar zgjedhje në kushtet e një pansie të plot, ka garancitë infrastrukturore, pra kushtet të barabarta dhe sa më do thosha të sofistikuara apo modernizuara për të kontrolluar votuesët, pastaj është amendimet në kod dhe sistemi. Gjinushi tha se opozita nuk duhet të tërhiqet nga pikat e saj, pasi vendi sot vuan pasojat e korrupsionit dhe kapjes së shtetit nga mafia, çka vërtetohet edhe nga kablogramet e WikiLeaks, argumenton ai. Fakti që Shqipëria sot ndodhet në këtë krizë dhe ka humbur shansin për marrjen e statusit është tërësisht e mazhurancës, tha Gjinushi. Këtë pozicion absolutisht opozita s'duhet jetë. Dhe ne si Parti Social-Demokrate kemi shprehur shqetësimin që opozita por i butë. Dhe opozita duhet sot qarta zi, biles që ka dhe kushte dhe kërkesa, dhe që nuk burojnë nga kapriçët, por që janë domosdoshmëri për integrimin e Shqipërisë, janë domosdoshmëri për zgjidhjen e krizës politike. Shqipëria është në krizë. Një konkluzion del, politika shqiptare është e kapë. Politika, pra mazhoranca, sepse përgjegjësinë e ka gjithmonë mazhoranca aktuale, është e kapur nga krimi dhe korrupsioni dhe diktohet vetëm nga krimi dhe nga korrupsioni. Gjinushi komentoi dhe letrën e ish ambasadorit të SBA John Withers, për të cilën u shpreh se ajo vërteton më së miri realitetin e rënd në të cilën ndodhet vendi ynë, prej të cilit duhet të dalë me largimin e qeverisë dhe rivendosjen e shtetit demokratik.